Elementi tjetër që duhet nda këtu, pa dashur në botim, se është shumë e madhe, është trajtimi vetëm të ngrisë si problem, nuk peti pizaj rasën, se shumë i dhemëshëm, dhe s'kom forësi nësionale me tregu. Trajtimi i fshehur, ilegal, i njëzë me të njëzë. Ju kërkoj falje për lëkundën qime emocionale, po është shumë rastipit. Që unë mendoj që çdo institucion duhet me u alarmu, me identifikuar rastet cilat janë ilegalisht u trajtuar në për shtëpi tonë.